Ministri i Punëve të Jashtme të Shqipërisë Bushati në pritjen e homologut të tij të Maqedonisë Nikola Dimitrov tha se shtetin mik do ta ndihmojë në rrugën e integrimit në NATO. Ai në takimin në Tiranë tha se plani i qeverisë së Maqedonisë 369 do të jetë çelësi i zhbllokimit të proceseve për në NATO dhe BE. Ky plan sipas diplomatit shqiptar përbën edhe pjesë të marrëveshjes së Prizhinës dhe të marrëveshjes së Ohrit kur flitet për raportet ndërretnike. Barazia në drejta dhe ndëtyrime, zhvillimi i qëndrushëm në një politikë ekonomike për gjithë shtetasit në Maqedoni, pavarësisht se çfarë etnie i përkasin dhe çfarë komuniteti i përkasin, mendoj që është leitmotivi në fakt i të dy këtyre marrëveshjeve, pavarësisht se janë firmosur në kontekstet ndryshme historike. Dimitrov tha se së shpejti do të merren hapat konkret për korridorin 8, që përveç se do t'i lidh dy popujt, do të krijojë kushte infrastrukturore për tregti. Sipas ministrit të Jashtëm, tregtia e ndërsjell vitin e kaluar mes dy shteteve ka arritur 100 milionë euro, ndërsa Maqedonia me shtetet tjera fqinje ka arritur 6 fishin e kësaj vlere. Ligji i gjuhës shqipe nuk mund të jetë pengesë e fqinjesisë së mirë, për shkak se sipas Dimitrovit po veprohet me hapa të shpejtë në përputhje kushtetuese. Në këtë kontekst jo vetëm që nuk angazhohemi, por shpejtom duke punuar në një draft i cili me të kaluar në qeveri dhe kuvend duhet të merë dritje shile në Komisionin e Venecias që të ndihmoj që ky draft të jetë brenda kornizave kushtetuese, në princip edhe zbatimi marrëveshjes së Ohrit dhe ky ligj është në interes të shtetit. Dy qeveri do të zhvillojnë takimin e parë në vjeshtë të këti vitin në Pogradec për të jetësuar projektet që janë marrë vesh në samitin e Triestes. Ministri Bushati thot se për Maqedoninë është e rëndësishme të arrijet barazia ndërmjet komunitetit Maqedonas dhe Shqiptar për të reflektuar në misin me shtetin Shqiptar dhe për stabilitetin e të gjithë rajonit. Nikola Dimitrov, takim e dyert të mbyllura, zhvilloi me Presidentin e Republikës së Shqipërisë, Ilir Metën, kurse u anulua takimi me Kryeministrin e Shqipërisë, Edi Rama.